nuk ka ngjashmëri me 2008-ën sepse jemi në realitete të ndryshme. Mund të ketë ngjashmëri me qëllime të caktuara, por nuk ka ngjashmëri midis dy realiteteve të ndryshme. Dhe t'jeni shumë të sigurt që Shqipëria do të jetë edhe më demokratike mas 25 qershorit. Tani të gjithë duhet të jenë të qetë, sepse tani ka garë, tani ka demokraci, dhe pa dyshim, jam i bindur që do të ketë edhe surpriza. Kush do surprizoj kë? Demokracia është surprizë. Demokracia është surprizë. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë surprizë. Zgjedhjet e njëanshme nuk janë surprizë. Apo jo? Tani e kemi qeverinë e besimit. Kështu që ministri më pak. LSI ka qenë e gatshme për të dhënë të gjitha ministrit edhe poste, sepse ju dini LSI-a e ka fuqinë të rinia, nuk e ka tek ministrit, nuk ka patur asnjë arsye për të konsultuar me askënd nga LSI-a. Fat i madh që vendi nuk ran fund gërminës, por nuk është më as në buzë gërminës. Tani bulevardi dhe demokracia ka hyrë në bulevard. Jam i bindur që Lëvizja Socialiste për Integrim do të jetë forcë e parë në zgjedhjet që po vijnë. Ka qenë forca më konstruktive, më interesuar për zgjedhjet demokratike dhe më gatshme për sakrifikuar çdo lloj pushteti për hir të standardeve të zgjedhjeve dhe të demokracisë.